বৌদ্ধ ক্যান্সিতে দেহর নুক অষ্টে বস্তির তি দালস ইয়ান উনেক কুতিয়াভ পেট শো ইউ সিল রাটস ইন দালমাটেন্স Janë qenë me madhësi mesatare, të bardhë me shenja gjithandej. Është interesante të ceket se si klysh linit të bardhë, po thuaj se pas një njollë. Me kohë, gjatë zhvillimit, njollat sabin dhe marrin pigmentin e tyre të zi, të cilat janë të radhitura në trup njërë uniforme. Është pamja e tyre që I bën shumë të veçantë dhe të preferuar nga njerëzit në gjithë botën. Por në vendin tonë, kjo racë nuk është edhe aq e popularizuar. Ka shumë pak të tillë. Një prej tyre është poki. Kjo është poko, I ka 6 muaj. E kemi ble kur I ka pas 4 muaj. Një prej arsyeve pse ajo ka zgjedhë këtë racë është energjia e tij. Po, më ka pëlqy kjo racë për arsye se nuk ka shumë njerëz që kanë këtë racë. Edhe lund shumë, nuk është asë që të në kohën rrin I qetë, është shumë I gjallë. Edhe një arsye tjetër që kom vendosë me marë, ka qenë se kom patë e fenë me qenë një dalmatë. Shumë kanë energji, që janë në gjenet të vërpojnë me disa kilometra edhe nuk shfaqen kur farë lodhje. Koha që kalojnë bashkë ka bërë që ata të lidhen shumë me njëri tjetrin. Gjithmonë e kam mik shumë të mirë edhe kur kthehem hapi shkolle do të thonë gjithmonë që un pret I gëzueshëm me shumë energji. Është I dashur në krejt familjar, po me mua është pak ma energjik edhe lunë ma shumë, edhe për me kon agresiv nuk është me asnjë unë familjar ose me asnjë njeri. Ka I bënd të dalojnë dalmatët nga racat tjera. E si racë shumë besnike ndaj pranarit, shumë mirë e shprej dashnin ndaj pranarit, janë temperament, më është janë shumë inteligent dhe shumë let I cilit trajnohet. Të kthehemi pak të origjina atyre. Besoni apo jo, George Washington është kultivuesi I pari dalmatëve në shtetet e bashkuara të Amerikës. Por prejardhja atyre e vërtet, ende nuk është shumë e qartë. Deri kemi disa teori. Teoria tanishme është që është prejardhja nga Dalmacia, do të thotë nga shteti Kroat, por teoria tjetër është se kanë prejardhje nga Egjipti.
do të thotë janë dy teori të cilat bazohen në disa fakte të cilat nuk janë bash autentike. I pronounce that there be man and wife. Amen. Amen. They're here. The puppets are here. Walt Disney Pictures presents. Ajo që i bëri shumë të famshëm në botë është filmi 101 Dalmat. They were totally irresistible. We must call this one lucky. Unbelievably precious. Lipstick and had a style all their own. Pronarët që morën këta qenë menduan që do t'jenë të njëjtë si në film, krijesa të urta e të pafajshme, por ajo është vetëm në filmat hollywoodian. Put them in a bag. I'll take them with me now. The puppies are not for sale. Në realitet, ata mund të jenë mjaft problematik. Kjo lloj është shumë kokfort edhe shpesh ndodh që mos më nën dëgjoj neve, domethënë më dëgjojnë vetë shkruajtëve. Duhet të cekim se janë qenë të cilët kanë një vetbesim shumë të madhë. Dhe më thonë, janë qenë të cilët kanë qefë paka shumë të dëminojnë. Dhe thotë, duhet të kemi kujdes gjatë edukimit të kse raste. Gjithmonë duhet ashtë problem gjatë gjdo pune që e kryme te. Por jo të gjithë dalmatinësët kanë karakter të njëjtë. Nëse merrni një racë të pastër dhe jepni trajnim të mirë, ata mund të jenë kafshë shtëpiake shumë të mira. Patjetër, fillimi duhet të jetë shumë i saktë dhe korrekt ndaj tij. Është i përshtatshëm, thamë, posaçërisht është i përshtatshëm edhe me fëmijë. Do të thotë, në familje, prej fillimit, nëse dhe gjithat shkojnë mirë, atëherë është shumë i përshtatshëm. Dinë të jenë komfort, dinë të reagojnë keq. Por në parim, prej fillimit nëse edukohen, socializohen, kufra problemet do të kemi me të. E nëse dëshironi të merrni në qenë të kësaj race, keni kujdes, ata përballen me mjaft sëmundje. Duhet ta kemi parasysh se lindin si të shurdhër, do të thotë është një emet e cila të shëgohet të këta qenë. Për të diagnostifikuar mos dëgjimi i të klysh, sidomos atëherë pas moshës 5 javësh, atëherë shumë lehtë mund të konstatojmë ai të shurdhër apo jo. Si sëmundje tjetër karakteristike është edhe gurët në traktin urinar, domethënë urolitet, të cilat janë shumë të shpeshta te ky lloj i qenit. Po ashtu duhet të kemi kujdes në mbipeshën, se shumë lehtë krijon mbipesh, ku si pasojë kemi edhe sëmundje të ndryshme, por më shpeshta kemi edhe me probleme me diabetin. Stella Pils, shija vjen së brendshmi. E themeluar që nga vitin 1999, Klinika Veterinare Spana, aty ku mund t'i gjeni të gjitha në një vend, ofrohen shërbime kirurgjikale e hospitalizim mjedisor. Gjithashtu për herë të parë në Kosovë në këtë klinik ofrohen shërbime laboratorike, hematologjia dhe biokimia e gjakut, që lehtëson dhe shpejton diagnostifikimin e sakt të shumë sëmundjeve. Doktor i medicinës veterinare Korab Gunga.
Aerocom, prodhues vendor I rollneve termike për kasa fiskale. Përfaqësues general I kompanisë me renome botnore Mitsubishi Gjermani. Stella Pils, shija vjen së brendshmi. Që janë energjik e tregojnë edhe një dalmatens me emrin Lens, që është bërë I njohur në bot. Ajo 7 vjeqar dhe tash e sa kohë njëhet edhe si sportist. Lens ka trup shumë atletik dhe rekordin I tij në kërcim ka arritur deri në 26 metra. Çmimi për një dalmatens në vendin ton fillon nga 300 euro. Në vazhdim do të shihni qentë më të famshëm që tash janë në librin Guinness. Rekordi botëror për gjuhën më të gjatë I takon një qeni të racës pekinezer me emrin Puggy. Gjatësia e gjuhës së tij është 11.23 cm. Puggy jeton në Texas me familjen e tij dhe pëlqejet nga e gjithë lagja. Ndërsa kë është qeni më I vogël në botë. Ai është I gjatë sa për lëmba e dorës. Dhe peshon më pak se një banane. Nelli ka vetëm 170 gram dhe është I gjatë 6.53 cm. Shpërtimi I 100 balonave në 44 sekunda ishte vetëm fillimi I famës Anastasias. Ajo ka hyrë në librin Guinness për shpërthim teje të shpejt të balonave. Anastasia gjithashtu ka marrë pjesë në shumë reklama e kampanje të ndryshme me pronarën e saj. Kërcimi më I lartë në botë I takon një qeni me emrin Cinderella May. Arritja e kërcimit të saj është në lartësi 172 cm. E kjo I ka sjell famë botërore. Bluey ishte qeni më I vjetër në botë. Dhe edhe pse ka ndërruar jetë, ende asnjë qen nuk ka arritur ta kaloj për nga jetgjatësia. Ai ka jetuar 29 vite e 5 muaj.
Një rekord shumë të veçantë ka arritur një bulldog anglez. Ky është Tillman që ndodhet në librin Guinness për vozitjet e tij të shpejta me skateboard. Ai kaloi 100 metra për 19.68 sekonda. E me pak kujdes dhe dashuri, qenin tuaj mund ta bëni shumë të lumtur. Këta janë zgjedhur qenët më të lumtur në YouTube. Gracie u emocionua tejmase kur pa pronarin e saj ushtarin Andrew Schmidt që ishte me mision në Afganistan. Kjo video ka 13 milion klikime në YouTube dhe emocionoi shumë njerëz. Ky është një qen tjetër që i uroj mirëseardhje shumë të ngrohtë pronarës së saj, që për një kohë ishte në Afganistan. Një periudhë gjatë larg pronarës ka bërë që Molly t'ia ndjej mungesën dhe takimi me të e emocionoi shumë. Jeta e këtij dobermani ka ndryshuar shumë që kur e ka kuptuar që mund të lëshohet në këtë rrëshqitse në ujë. Kjo racë njihen që kanë shumë energji, e duket që kë ka gjetur mënyrën e duhur për t'u argëtuar. Për sot kemi përzgjedhur të flasim për smundjen e eshtrave, rahitisin. Atë rahitisi është smundja e eshtrave, posaçërisht tek klyshët dhe të qenët në rritje. Arsyeja pse vjen deri te kjo smundje është mungesa e kalciumit, fosforit dhe vitaminës D në ushqim. Predispozita për këtë smundje tham kanë klyshët, sidomos ata të posalindurit, ku si pasojë e kësaj smundje është edhe mos ushqyerja e bushtrës apo nënës gjatë shtatzanis apo gjatë graviditetit. Faktor tjerë të cilët vinë deri te kjo smundje janë edhe ushqimi jo i balansuar pas lindjes, do thotë klyshi kur e merr ushqimin, do thotë është ushqime me sasi të mëdha të proteinave, ushqime me sasi të mëdha të karboneve të hidratit apo të sheqernave dhe mungesë së vitaminës D. Do thotë kur kemi këtë disbalans në organizëm, atëherë resorpcioni i kalciumit dhe fosforit nga tragët digjestiv është i zvogëluar. Patjetër se një faktor tjetër i cili pengon resorpcionin e kalciumit dhe fosforit është edhe prezenca e parazitëve në traktin digjestiv, në zorrën, në lukth, po ashtu edhe infeksione tjera të traktit digjestiv. Preventiva apo mbrojtja nga kjo smundje është që nënat gjashtazanis të ushqejnë mirë, ta kenë ushqimin e balansuar mirë. Duhet i këshilloj pronarët e kafshëve që mos të mjekojnë qenët apo klysht në kokë të vetën. Edhe hiperdozimi me mikroelemente, konkretisht me fosfor dhe kalcium, dhe hiperdozimi me vitaminën D, din të bëj probleme. Do të thotë, duhet të këshillohun të veterinert sa më parë se si të vazhdoj tretmani i klyshve me këto paraqitje të rahitisit në gjymtyrët të tyre ose në eshtrat tjerë të trupit. Kjo ishte gjithçka për këtë javë. Javën e ardhshme do të flasim për racën Rottweiler. Thank you.
He keeps me in chains in his filthy backyard. He starves me. And beats me. He trains me to fight. And keep on fighting. Even if my legs are broken. If I win, I live to fight another day. If I lose, I die. To him, I'm just a dog. But who's the animal?